Përshëndetje të ndëruar shikues, po takohemi me edicionin më të ri të emisionit Info Magazin, sot është 25 nëntor 2013. Ju njohim fillimisht me disa nga ngjarjet që e kanë karakterizuar këtë ditë. Punimet e kuvendit Kosovës të parapara që të mbahen të ajntën janë shtyrë, kështu ka vendosur kryesia e kuvendit me arsyetimin se po këtë ditë i bie festohet 101 vjetori i pavarësisë së Shqipërisë. Arsye tjetër e kësaj shtyrje është fushata e balotazhit. Fushata e balotazhit që ndikoi në shtyrjen e seancës së kuvendit ka filluar sot, më 1 vjetor do të ballafaqohen kandidatët për kryetar në 25 komuna dhe DK-ja vetëvendose në Prishtinë, tashmë ka nisur prezantimet e projekteve të tyre. Nesër përurohet segmenti i 7 i autostradës Ibrahim Rugova, ceremonia zyrtare mbahet në fshatin Mazgeto Obiliqit, ndërkohë për trafik autostradës do të jetë hapur që nga ora 7 e mëngjesit të së mërkurës. Për para se të fillojmë me informacionin e partë, ndërruar shkues ju njoftoj se pas pak në këtë studio do tjetë eftuar Hykmete Bajrami, antare e LDK-s në Komisionin për Buxhet dhe Financa. Me të do të flasim për fondin për veriun. Ajo e ka quajtur këtë fond paralel, si ka ardhur deri te kjo, si rodhi gjithë procesi, pse ky fond nuk gjendet në projekt buxhetin për vitin 2014, do t'i diskutojmë me zonën Bajrami. Ndërkaq pas saj, në po këtë studio do t'jetë deputeti vetëm shqiptar në kuvendin e Serbisë, Riza Alimi, me cilin do të flasim për një zhvillim që ka ndodhur gjatë vikendit e që ka të bëj me ndërprerjen e bisedimeve të Luginës së Preshevës me Beogradin. Janë disa arsye pse shqiptarët e marrën këtë vendim, por gjitha do t'i mësojmë me Riza Alimin vetëm pas pak në këtë studio. Ndërkohë fillojmë me ditën ndërkombëtare për eliminimin e dhunës ndaj gruas, e cila ka filluar të shënohet sot edhe në Kosovë. Kjo ditë shënohet me fillimin e fushatës 16 ditë aktivizim kundër dhunës në baza gjinore në kontekst të fushatës më të madhe kundër dhunës në baza gjinore, pra të tituluar thua jo dhunës ndaj grave. Avokati i popullit Sami Kurteshi ka vizituar qendrën për mbrojtje në grave dhe fëmijëve, strehimore kjo për viktimat e dhunës në familje. Me që rast ka shprehur gatishmërinë e tij jo vetëm për të marrë me pasojat e dhunës, por edhe për luftimin e kësaj dukurie. Në Kosovë çdo vit raportohen në polici mbi 1000 raste të dhunës në familje, ku 85% të viktimave në këto raste janë gra. Por një numër i madh përfundon pa u raportuar fare. Do të flasim tani për një zhvillim tjetër që ka filluar gjithashtu sot në Kosovë. Janë partitë politike ato që kanë nisur balotazhin, pra fushatën e tyre 5 ditore për të bindur qytetarët që ta votojnë programin e tyre për komunat e caktuara. Balotazhi konsiderohet si gare vështire partive politike, sidomos në komunën e Prishtinës, Gjakovës, Gjilanit, Prizrenit, Pejës dhe Lipjanit. E partitë politike për kundër akuzave ndaj njëra tjetrës në fushatën e parë kanë lidhur koalicione për jashtuar lëvizjen vetëvendosje, zyrtarët e së cilës kanë deklaruar se nuk do ta përkrahin asnjë kandidat në balotazh. Në balotazh, në këto zgjedhje shkojnë gjithsej 25 komuna. Një prej komunave që do të shkojë në balotazh është ajo e Prishtinës, këtu Shpend Ahmeti i vetëvendosjes do të garojë me Isa Mustafën e LDK-s, që të dy kanë filluar sot të shpalosin projektet dhe premtimet e tyre për Prishtinën. Gjithë subjektet e trafiku të rëmbande dhe ata që jenë të... E nisi fushatën e balotazhit me planin për regulimin e transportit publik. Është para parë që transportit publik i Prishtinës të organizohet në 12 linja urbane dhe pashtu të organizohet edhe në 16 linja cilat janë periferike. Kandidati i Lidhjes Demokratike të Kosovës për kryetar të Prishtinës Isa Mustafa tha se me këtë projekt po synon të modernizoj këtë lëmi, duke ofruar shërbime të shumta. Është sistemi elektronik i biletave për transport publik të integruar, është kostoja biletave cilat do tjetë e përballueshme nga gjithë qytetarët, është sistemi integruar i pagesave, do të thotë një udhëtim, një biletë. A i premtoj se gjatë viteve në vijim do të subvencionoj trafikun urban me 8 milion euro, për derisa bëri me dije që si vjeti dha 2 milion kësaj kompanije. Për më tepër, Mustafa njoftoj se gjatë mandatit të ri pret të blej edhe 30 autobus të ri.
E kundër kandidati i tij nga lëvizja vetëvendosje Shpend Ahmeti, e filloi kampanjën e balotazhit duke premtuar llogaridhënie para qytetarëve për çdo premtim të dhënë gjatë fushatës. Ato që i themi, kemi dëshirë që të gjithë qytetarët të na mbajnë përgjegjës për to, i ftojmë që t'i mbajnë këto. Ahmeti tha që pas votimeve të 3 nëntorit takoi shumë qytetarë në çdo anë të komunës, të cilët sipas tij premtuan se vota e balotazhit do të jetë për të e jo për Isa Mustafën. Kandidati i vendvendosje kritikoi rivalin për aktivitetet që po i bën tashti. Kam pasur që 9 natës në kohë me shi po shtrohet asfalt. Kjo është në rregull, por 4 vjet pa punë nuk mund të përmirësohen me një javë tash gjatë shiut të bëjmë projekte, sepse e dim se me borën e parë do të shkrihet edhe ai asfalt. Ahmeti bëri me dije se gjatë 5 ditëve të fushatës së balotazhit do të ketë shumë takime me qytetarë, para të cilëve do të prezantoj planin e tij për të udhëhequr kryeqytetin. Në votimet e 3 nëntorit, Ahmeti mori 24.661 vota, karshi 33.578 të Isa Mustafës. Kryeprokurori i shtetit Ismet Kabashi ka deklaruar se pas raundit të parë të zgjedhjeve lokale në Kosovë, të cilat janë mbajtur më 3 nëntor, prokuroria ka nisur procedurën për 32 raste kundër gjithsej 58 personave. Kabashi ka sqaruar në një emision të emituar për rjetin e televizionave në gjuhën serbe se fjala është për të dyshuarit për vepra penale lidhur me procesin zgjedhor. Duke theksuar se shumica e këtyre veprave penale kanë të bëjnë në përdhënje dhe marrje rushfeti. Nga ky numër, 9 persona gjenden në paraburgim, ndaj 5 persona vazhdojnë urdhër i paraqitjes në stacionin e policisë, ndërkaq që kundër të tjerëve po zhvillohen procedurat e rregullta, ka thënë Kabashi. Për shkak të fushatës, por edhe për faktin se 21-ja pra i bie 28 nëntori, dita kur edhe shënohet 101 vjetori i pavarësisë së Shqipërisë, ka bërë që kuvendi Kosovës ose më saktë kryesia të vendosë që në këtë ditë të mos mbaj fare punimet. Pra seanca e së ajntës është shtyr për faktin se janë zgjedhjet, është fushata e balotazhit dhe kjo ditë i bie 101 vjetori i pavarësisë së Shqipërisë. Nuk do të ketë seancë plenare të kuvendit të Kosovës këtë javë. E kjo si pas kryekuvendarit për arsye të festës kombëtare të 28 nëntorit. Kuvendi nuk ka mbledhje plenare, edhe për shkak të festave të nëntorit, por edhe për faktin që nuk kemi material të mjaftueshëm. Grupet parlamentare e shohin të arsyeshme shtyrjen e seancës që do të duhet të mbahet të entën. Por ata mendojnë se është edhe një arsye tjetër që seanca nuk do të mbahet. Jemi në fushat, është e vërtet e madhe dhe mbi gjitha ju e dini po ashtu që me të 28-in do t'i binte konkretisht pikrisht e ajtë dhe asu nuk e konsideroj të arsyeshme që po këtë ditë për shkak të festës të mbahej seanca, sikundër që është janë edhe zgjedhjet dhe që të gjithë jemi të angazhuar kush më shumë e kush më pak, po veç mas LDG-ja me qenë se garon është partia që ka më shumë ti kandidat në raundin e dytë se gjitha partitë e tjera, sepse ju e dini që ne jemi nga në disa komuna, po kundër kandidati kemi të partive të ndryshme këtë rast PDK-s dhe të AK-s, prandaj bie LDK-ja që është shumë tepër angazhuar në teren këtyre ditëve, po nuk është vetëm shkaku i LDK-s, po kjo ishte një dakordim i të gjithëve. Mendim të njëjtë ka edhe AK-ja. Edhe sikur mos të kishtë qëllu 28 nëntori në këtë periudhë, me siguri se për shkak të 5 ditëve të fushatës kishte qenë problem. Mirë po, asherave të kalume për 28 nëntor, kuvendi nuk ka mbajtur seancë pune. Seanca e radhës plenare e kuvendit të Kosovës do të mbahet me 5 dhjetor, me njëherë pas përfundimit të zgjedhjeve për balotazh që do të mbahet në 25 komunat të Kosovës. Situata e sigurisë në veri të Mitrovicës gjatë javës së fundit ka qenë e qetë dhe pa ndonjë incident që do të reflektojë në situatën e përgjithshme. Kështu së paku u vlerësua të anën në takimin e Komitetit për Siguri Publike, i cili mbahet në kuadër të Drejtorisë për Mbrojtje dhe Shpëtim të Komunës së Mitrovicës. Ai ka theksuar se në relaksimin e situatës ka ndikuar edhe dobësimi i rolit të strukturave ilegale serbe. Është drejtoria është fokusuar edhe në balotazhin që mbahet më 1 dhjetor edhe në veri të qytetit dhe në nevojën për masa të nevojshme të sigurisë.
Herën e fundit atje ka pasur një organizim të mirë, andaj është e nevojshme që edhe për balotaj strukturat vendore dhe ndërkombëtare të sigurisë të jenë në nivel të detyrës, është thënë në këtë mbledhje. Roli i strukturave paralele në veri të Mitrovicës po thuhet nga zyrtarët e Mitrovicës se po vjen duke u dobësuar, por një gjë po duket se nuk po dobësohet vetëm sa po fuqizohet. Në fakt është fondi për Mitrovicën, ai për cilin ju thash më herët se do të flasim në këtë studio, e që nuk gjendet fare në buxhetin e Kosovës për vitin 2014. Për këtë çështje do të diskutojmë me Hykmete Bajramin, antare e Komisionit për Buxhet dhe Financa nga Lidhja Demokratike e Kosovës. Përshëndetje zonja Bajrami, mirë se erdhe në studion ton. Dhe përpara se të filloj debatin, lejoni vetëm të sqaroj se në këtë studio kanë qenë të ftuar edhe zyrtarët e Ministrisë së Financave, mirë po ata nuk kanë dashur që të vinë këtu dhe të sqarojnë pse ndodh kjo, me arsyetimin se është marrë një vendim nga zëvendës kryeministra Eredin Kuçi që për këtë çështje të flasë vetëm kabineti i zëvendës kryeministres Edita Tahiri. Në fakt, as nga kabineti dhe zyra e zonjës Tahiri nuk kanë qenë të gatshëm që të jenë në këtë studio dhe të flasin për këtë temë për cilën ne do të diskutojmë me zonjën Bajrami. Zonja Bajrami, e treguam që fondi për veriun e Mitrovicës nuk gjendet fare, nuk figuron në buxhetin, projekt ligjin e buxhetit për vitin 2014 dhe ju në disa raste e keni quajtur këtë si fond paralel. Ju faleminderit për ftesën fillimisht. Është vërtet, do thot, një nga sfidat më të mëdha të buxhetit të vitit 2014 që ne po e quajmë që është buxheti më i keq që ka sjellë kjo qeveri deri më tani. Jo pse të tjerat kanë qenë të mira, po sigurisht buxheti, projekt buxheti vitit 2014 ka aq shumë mangësi saqë është e pamundshme ndoshta që në leximin e dytë ose gjatë amandementimit diçka të përmirësohet dhe të sillet deri në një ligj funksional që është implementueshëm. Na kemi cek që një nga sfidat kryesore është funksionalizimi i pikës 1.31, ndalimi i kontrabandës dhe sigurisht fondi zhvillimor është sfidë në vete, për arsye se ai na paraqitet në pjesën tekstuale, do thotë kemi atje të hyrat e dedikuame dikon te neni 9 i pjesës tekstuale në paragrafin 3 ku flitet që të gjitha të hyrat tatimore, do thot nga dogana dhe taksa tjera, që hynë për mes pikës 1.31, jarinje dhe bërnjak, i të njëta do thot shkojnë në fondin zhvillimor të veriut. Ne nuk është që kemi qenë kundër një fondit të tilë, po definitivisht ku vendi ka nevojë të di se sa është lartësia e këtij fondi, edhe ne nuk mund të kemi një buxhet ku në pjesën tekstuale flitet për diçka e cila nuk është reflektuar me vonë në të hyrat tabelare. Kjo shumë thjesht ka qenë mundur që të paraqitet në pjesën e të hyrave, në tabelën e të buxhetit dhe në pjesën e shpenzimeve po të kësaj tabele të paraqiten të njëjtat me njëjtë do thotë monetare si të dala, të cilat shkojnë mandej dhe deponohen në një gjiri llogari në bankën komerciale. A ju është dhënë juve, zonë e Bajrami, ndonjë sqarim pse nuk ka ndodhur kjo? Jo, absolutisht nuk ka pas sqarime, se të njëjtën vërejtje kemi pasur edhe vitin e kaluar. Vitin e kaluar e kemi pas dikun me një kënd në njërën prej tabelave, më duket në tabelën 3.1, edhe ka figuru që shuma e ti është 0. Arsytimi ka qenë se ne nuk e dim se sa do tjetë qarkullimi, do thotë, ndërkufitar në pikat 1.31, gjithë që nuk do duhej të ishte qarkullim, sepse nëse ne nuk e dim sa është qarkullimi, atëherë si mundemi do thotë me vlerësu që të ketë një fond të tillë. Nuk e dinë se sa është në fakt vlera e fundit. Nuk e dinë se sa është vlera e fundit. Do thotë sa do të jetë lartësia të hyrave që mblidhen nga pikat 1.31. Dhe kjo është definitivisht do thotë e diskutueshme për të gjithë deputetët, sepse buxheti formohet në bazë të projeksioneve duke analizuar edhe hyrat paraprake, kështu që do të ishte lehtë do të thotë që të vihej një shifër aty e cila mandej do të thotë me rishikim të buxhetit do të mund të korrektohej. Kjo mandej kjo lartësi e fundit zhvillimor do të kishte mundësi gjithashtu që të reflektonte në buxhetin që ju ndahet tri komunave veriore, sepse nëse lartësia është do të thotë nëse kemi një fond të madh i cili do të deponohet në këtë gjirollogari si fond zhvillimor, atëherë sigurisht që ne do duhej të reflektonim si kuvendi Kosovës në ndarjen e buxhetit për shpenzime kapitale dhe shpenzime të tjera për tri komunat veriore. Ne gjithashtu për pas fundit e kemi diskutu, do të thotë edhe çështjen e mos raportimit të tri komunave veriore, që nga koha kur shteti qeveriset nga autoritetet tona, që nga shpallja e pavarësisë, komunat veriore asnjëherë nuk i raportojnë
as qeverisë dhe as kuvendit se si ata do thotë i shpenzojnë mjetet e tyre. Është krejt normale që në bazë të numrit të banorëve, në bazë të numrit të nxënësve, përmes formulave që aplikohen në të gjitha komunat tjera, ju ndahet buxheti edhe këtyre komunave në veri, mirë po ata refuzojnë të raportojnë institucioneve të Kosovës. Tash, e me çfarë arsye ky fond nuk ju jepën juve sqarime si komision që jeni? Absolutisht. A ka ndonjë arsye tim SPAK-u për mosdhënien në këtyre sqarimeve? Thuhet se kjo është pjesë, do thotë sa i përket fondit zhvillimor, thuhet se është pjesë e negociatave, ndërsa sa i përket çështjes së mos raportimit të komunave kemi ngrit disa herë, po si duket që kjo duhet të diskutohet në instanca më të larta, sigurisht që duhet edhe kjo të jetë pjesë e diskutimeve në Bruksel. Dhe është pikërisht kryeministri aktual, zotri Thaçi, i cili duhet kërkoj përgjigje nga autoritetet me cilat bisedon atje dhe duhet bëj presion tek Brukseli, tek të organet kompetente atje që këto komuna të raportojnë, për ndryshe nuk është dashur ndoshta tek u zhohen edhe me ndarjen e buxhetit të këtyre komunave. Ndërsa sa i përket lartësisë së fondit, gjithashtu thuhet që është kompetencë e negociatave, është subjekti negociatave në Bruksel dhe qeveria nuk ka asgjë. Mirë po, nëse ne kemi një fond zhvillimor i cili është jashtë tabelave të buxhetit të Kosovës, të buxhetit të Republikës së Kosovës, atëherë i bie që tri komunat veriore të Mitrovicës e kanë një buxhet në vit i cili është buxhet paralel, sepse lartësia e tij nuk po dihet, janë pikërisht ajo po thyet edhe sistemi unitar doganor dhe sistemi funksional fiskal, do thotë ne nuk kemi ma një sistem unik fiskal për gjithë territorin e Kosovës, dhe kjo konsiderohet që është thyrja. Ajo që kemi kërku ne, kemi thënë që në qofë se është analizu se me të vërtit Mitrovica ka nevoj për një fond zhvillimor, edhe sigurisht që ka, jo vetë Mitrovica, po ka nevoj edhe shumë komunat tjera, ka nevoj edhe juku i Mitrovicës, sepse nuk është as pak me i zhvilluar se sa Veriu. Nëse ka nevoj, atëherë mund të ndahen të hyra nga buxheti, do të hyra nga doganat, të hyrat nga administrata tatimore dhe të ndahen në lartësi për shembull prej 5 ose 10 milion, të ndahen dhe të shkojnë në atë fond zhvillimor, ku komunat mandej do të paraqitëshin projektet e veta dhe gjithsesi do duhet ju raportoni në organeve kompetente me të larta se si ato mjete janë shpenzu. Po, zona Bajrami, me qenë se kemi kohën pak kufizuar të flasim edhe për gjëra tjera. Në fakt, ju keni dhënë disa vërejtje saj përket këti buxhetit viti 2014. Keni qenë vazhdimisht në emër të LDK-s, po flas, që keni potencuar vërejtjet, ndër disa prej tyre kanë qenë se si pas jush kjo e bën buxhetin edhe më të varfër, mandej po vazhdojnë kjenë doganat ato vendet që burimi kryesor prej nga vinë të ardhunat në buxhet, prej nga akumulohet buxheti i Kosovës, mirë po cila do të ishte zgjidhja juaj? Me qenë se këto i kemi ndëgjuar më herët se ju nuk keni ofruar SPAK-u deri më tani sa e kam parë, sot që keni ofruar ndonjë alternativë. Për shembull, cili burim tjetër të ardhurave do ta krijoni ju? Ne prej fillimit kur kemi kontestuar se të hyrat e buxhetit nuk duhet të vinë, do thotë në përqindjen çfarë janë sot nga doganat. Arsyeja është për faktin se e gjithë të vësheja, do thotë kur dim se aktiviteti kryesor pothuajse ndërmarrjeve në Kosovë, ndërmarrjeve private është tregtia, atëherë të vësheja tatimi mbi vlerën e shtuar mblidhet në kufi. Dhe çka do thotë kjo? Për shembull, vitin e kaluar kemi pasur 480 milion euro të cilat janë mblidhet në kufi. Mblidhet malli, mblidhet tatimi ende por pa u realizu malli. Dhe kjo i hendikepon bizneset sepse ju heq atyre nga qarkullimi 480 milion duke i hendikepu ato. Ndështë ta janë bizneset të cilat paguin normat e interesit në përkredit ndryshme për zhvillu këto transakcione tregtare dhe aty në qysh në fillim, pa ndodh shitja e mallit, pa ndodh as një loj transakcioni, ju duhet në kufit të paguajnë të vëshen si kur se malli është realizuar. Ajo që ka na kemi kërku edhe alternativa jo në ka qenë që të forcohen kapacitetet e administratës tatimore dhe tatimi mbi vlerën e shtuar të fillohet të mblidhet në vendet, mos të mblidhet në kufi. Ne të kemi një përmirësim në mas të dukshme të ambientit e biznesit, jo vetëm përmirësim në raportet ndërkombëtare, po të kemi një përmirësim ku njerëzit më të vërtet kanë ambicie dhe shohin që është tepër. Si do të bëhet ky përmirësim? Kjo e pika e parë do të bëhej me luftimin e korrupsionit. Ju e dini shumë mirë se në çfarë gjendje gjenden sot bizneset. Absolutisht nuk ka, edhe pse jemi thirrëmi gjatë gjithë kohës në ekonomi të tregut, konkurenca nuk është e drejtë. E para, për shembull, administrata tatimore
ka dështu në fiskalizimin e bizneseve. Ne kemi një kategori të bizneseve të cilat janë të pajisura me arka fiskale dhe ende kemi një numër të tyre të cilat nuk janë të pajisura me arka fiskale dhe automatikisht me vendjen e produkteve të tyre në treg këtu janë në konkurrencë jo të drejtë për drejtë sepse kemi ato që paguajnë një masë të madhe të obligimeve tatimore ose të gjitha ato që duhen edhe kemi pjesën tjetër të cilët bajnë një evazion fiskal. Ju e dini që evazioni fiskal vlerësohet të jetë tepër i madh. Duhet bëhet një luftë e drejtë kundër korrupsionit. Ndërmarrjet duhet të vlerësohen kur konkurrojnë për tender dhe autoriteteve kontraktuese që janë organet qeveritare, ato nuk duhet të vlerësohen në bazë të ngjyrave partijake apo kontributit apo donacioneve që ato japin për parti të ndryshme, po duhet të vlerësohet, do thotë, produkti dhe shërbimi që ato ofrojnë. Të shifet se a ka vlerë, do thotë, a është kualiteti për vlerën që ata mund të ofrojnë. Ne kemi dhënë shumë, ne kemi kërku që në fakt kemi një rishpërndarje të investimeve kapitale, është shumë e vërtet që 1% e madhe buxhetit shkon në investime kapitale dhe pse në projekcionin për vitin 2014 kemi një rënje drastike që është një rënje për 90 milion e investimeve kapitale apo 15% dhe me çfarë do kalkulimi thjesht kjo tregon që në vitin 2014 do të bie aktiviteti ekonomik për 200 milion euro. Dhe kjo do të thotë ne kemi një regres ekonomik, ne po parashikojmë me buxhetin e këtij viti që do të kemi një regres ekonomik. Ne kemi kërkuar gjithashtu që të bëhet shpërndarja këtyre investimeve kapitale sa janë sepse shumica e tyre 35% investimeve kapitale shkojnë vetëm në një rrugë të vetme që është autostrada Prishtinë-Shkup. 100 milion shkojnë për ndërtimin e rrugës, 32 milion janë që shkojnë për shpërndësime. Po, Zora Barame, me gjithë këto vrejtje t'juja dhe me gjithë këto të meta, buxheti ka kalu dhe është votuar në kuvend, dhe në fakt një numër i madh i deputatëve t'juaj s'kanë qenë pranishëm atë natën kur është votuar diku rreth orës 7:30 ose 8. Po, është shumë e vërtet, do thotë, Lidhja Demokratike e Kosovës, të gjithë deputetet që kanë qenë prezent, nuk kanë votu, kemi pas deputetet të cilët për shkaqe të ndryshme kanë mungu, kemi pas një pjesë të deputetve që kanë pa mësit nevojshme që, do thotë, të jenë në për delegacione tjera, ka rastisur që një pjesë të deputetve gjithashtu tjetë jashtë shteti, dhe është shumë e vërtet, mirë po, unë e konsideroj që numrat ishin për buxhetin në leximin e parë, edhe sigurisht që po të mos ishin numrat, sikur ne kishim ujtë me erëzu buxhetin, na do thot momentin kur i kemi numrat, na do erëzojmë edhe krejtë qeverinë, jo vetëm buxhetin. Faleminderit Zona Barami shumë që ishit mysafirën në studion ton, ndërkaq vetëm pas pak, faleminderit. Vetëm pas pak të ndëruar shkues në këto studio, ju lajmërova dhe më herët do ta kemi deputetin e vetëm shqiptar në kuvendin e Serbisë, është Riza Alimi, me cilin do të flasim për ndërprerjen e bisedimeve me Beogradin. Në fakt, njëra prej arsyeve pse ka ndodhur kjo është edhe zvoglimi i buxhetit për Luginën e Preshevës, një pjesë të hollave që thuhet se do të shkojnë pikrisht për këto komunat e veriut, për cilat biseduam deri më tani, për fondin që financohet nga qeveria e Kosovës, por që nuk është i futur në projekt buxhetin e vitit 2014. Sidoqoftë, do të cilim edhe një kronik tjetër për para se të flasim me Zoti Alimin, dhe vazhdojmë që të flasim për parat, në fakt se sa para disponon, duket se nuk po dihet as në Ministrinë e Mjedisit dhe Planifikimit Hapsinor. Kështu spaku ka dalë nga një auditim që është bërë, sido që tjetë, vetë ministri Dardan Gashi ka mohuar këtë vlerësim të auditorit. Të shohim kronikën dhe pastaj do të kthehemi në studio. Ministri Ambientit Dardan Gashi nuk i ka punët mirë me Komisionin Auditimit. Kryetari këtij organi Ali Sadria i bëri me dije ministrit Gashi se në raportin e vitit të kaluar thuhet se ky dikaster nuk e din se me çfarë pasurie disponon. Auditori në këtë raport ka cekë se teksti i qartës, se ju e keni opinion pak kvalifikum me teksti i qartës. Teksti i qartës në s'ka të bëjë rrëth pasuris, tretimit pasuris. Aja nuk është kërymi, edhe aja është një thelb përmbajtësor i raportës, sepse pa lërsim adekvat ju, faktikisht në së janë si pas ti raportit delë se nuk e dini pasurin e ju, sa a keni. Me këtë konstatim nuk pajtohet kreu i Ministrisë Ambientit. Po sa i përket theksimit çështjes që të sharohet edhe për opinion, nuk është çështja është për stacionet e monitorimit të ajrit,
cilat kryesisht kanë qenë vendosura, janë vendosura në pjesë të veriut të Kosovës, dhe ku ka pas pak më shumë të lashe dhe në regjistrimin dhe në mirëmbajtjen e tyre. Dhe kjo është cek aty, nuk është cek ndonjë aspekt tjetër, për këtu është theksimi i çështjes. Ministria e Gashit mori dhe lavdata për punën që ka bërë në Preval. Këto fjalë të mira i tha deputeti i PDK-s, me të cilin subjekti politik i ministrit është në koalicion. Ju përgëzoj për atë punë, edhe ju tham që vazhdon edhe me punë edhe në Prishtinë edhe kudo tjetër. Në këtë takim debat nxiti edhe çështja e përdorimit të automjeteve zyrtare jashtë orarit të punës. Udhëzimi administrativ për përdorimin e automjeteve zyrtare e lejon që kompetencën e ministrit që t'ia delegoj një drejtori ose një kryeshefi ose dikujna me një vendim të veçantë që ta përdor edhe jashtë orarit zyrtar për veturën, por që me kusht që t'i japin shpenzime t'i mbulen nga ona e vet. Por dikë, kjo është shkelje ligjit. Për neve është shkelje ligjore nëse ti ja ke lejuaj ta pagun për gjepit. Pse ta pagun për gjepit? Ajo t'i kry punë zyrtare. Nëse sot t'i kry punë zyrtare, thuje. Në shumë qartë, nuk kemë të qka, diçka të filozofojmë. Ndryshe me gjithë diskutimet të bëra, komisioni vendosi me shumicë votash që raporti të mos procedohet në seancë. Riza Alimi është këtu në studio me mua, por përpara se të zhvillojmë bisedën me të, do të shohim pak marketing dhe kthehemi në studio. Të ndërruar shkuës, jemi këthyër në studio dhe këtu jemi bashkë me deputetin e vetëm shqiptar në kuvendin e Serbisë, Riza Alimin. Faleminderit zoti Alimi që ardhët nga Prishtina në studion tonë. Me kënaqësi ishte. Po, do të flasim pikërisht për këtë vendimin që keni ndërmarr 2-3 ditë më parë, që ka të bëjë me ndërprerjen e bisedimeve me Beogradin. E kemi parë media që ka një varg arsyesh pse keni ardhur deri te ky vendim, po çka saktësisht konkretisht ju shtyri që të marrni vendim për ndërprerjen e bisedimeve? Po, pak nësip kanë ekzistu dhe janë vazhdimësi prezente aty me pozitën e shqiptarëve në Luginë Preshevës. Diskriminimi që vazhdon mjelisht. Alla, që ishte në kohën e regjimit Miloševićit, por me forma ma perfida jo vazhdon tjetë pra diskriminimi prezent tërkohën. Ne e tentum me këto biseda me njerë pas tensionimeve që u paraqetën lidhur me lapidarin në qendrë të Preshevës dhe mënyrës të dhunshme që për cilën u largu lapidari atëherë, ishin kontaktet me përfaqësues të qeverisë, fillimisht edhe me përfaqësues të ambasadave në Beograd, që të fillon një proces i bisedave për të zgjidhur problemet jetësore shqiptarëve në Luginë Preshevës. Ishte në fillim edhe premtuese ajo, se patëm takim fillimisht me në kryetarin e partë qeverisë sërbe, zotri Vuçi që e mande edhe me vetë kryetarin e qeverisë, ishim premtimet se do të sigurohet një qasje ma seriose e qeverisë për të zgjidhur të probleme. Filum diçka me lamin e shëndetsisë, u taku me Ministreshën e Shëndetsisë, mirë po, me njerë, në temën e dytë, e tema e dytë nga ato shtatë që kishim paraqitë për zgjidhje, kishte bërë me sistemin e jurisprudencës, me decentralizimin e këti sistemi gjyqësor. A në të njëtën kohë zhvillohesh procedura e kuvendore për ligjin e ri, për rjetin e ri të sistemi gjyqësor, të gjykatave dhe prokurorive në Serbi. E cila në këtë rast dhe tash, pas dikun, pes diskutimit që u bë në javën e kaluar, unë i kisha 5 amandamente, dhe me to, faktikisht, kërkoj amandamentet, ishin kryesisht orientuar të ajrujmë gjendje që e kemi pas sistemi gjyqësor më parë. A kjo do të thotë se ne kemi pas gjykata themelore, prokurori themelore, dhe shkallës parë edhe gjykatët e kundërvajtjes. Me këtë sistem, ashtu si e kishte propozu qeveria, ashtu edhe mbet, me që amandamentet nuk u pranun, edhe tash finalja është se ne, Preshevë mbetet, vetëm me gjykatë kundërvajtjes, Bujanoca vetëm me gjykatë themelore, e që do të thotë se dyja komunat mbetën pa prokurori themelore, Bujanoca mbetet pa gjykatën e kundërvajtjes, a ma e rënda është se Preshevë mbetet pa gjykatë shkallës parë. Dhe kjo ishte
e papranueshme për ditë përfaqësuesit. Po, zotë Alimi, si e kanë pritë Beogradi, në fakt a janë njoftuar ata zyrtarisht për këtë vendimin e juaj që keni marrë për ndërprerjen e bisedimeve? Po, nëse do ta kishte koste, duhet patjetër vendimi juaj, jo vetëm se ishte i lidhur drejt për drejt me këtë fakt, do të thotë në degradim të vrasht të pozitës Preshevës Bajnosës kura shpyqe sistemi gjysor, por është edhe ma e rëndë kjo tjetra se ky vendim degradus në i kuvendit Serbis, në basë propozimit qeveris, është bazu në një fakt shumë delikat dhe për ne të papranueshëm, se në basë regjistrimit të popullatës vitin 2011, të cilën shqiptarët e këshin bojkotu për shumë arsye, tash qeveria del zyrtarisht me një numër të papranueshëm, jo komplet, po të papranueshëm, falsifikum shqiptarëve, ku thuhet se shqiptarë në Preshevë, nga gjithsej 3.000 banorë që paraqiten tash në Preshevë, shqiptarë janë vetëm 416, në Bujanoc, nga 18.000 banorë sa paraqiten gjithsej, shqiptarë janë vetëm 244, dhe në Medvegjë nga gjithsej 7.000 banorë, shqiptarë ndikun 521. Dhe gjithsej, atë Lugina Preshevës delë se i ka vetëm 1.100 shqiptarë. E sa shqiptarë ka realisht? Nga 57.500 që ishin të regjistruar vitin 2002. Duke mos i llogaritur edhe 25.000 shqiptarë tjerë të cilë ma të e përse një vetë që ndronin në shtetet evropiane si punëtor që ka shkue në decenjet e fundit. Dhe tash, nëse me këtë element bas prej vetëm 1.100 shqiptarëve në Luginë Preshevës, jo vetëm sistemi jurisprudensës, po edhe gjithë temat tjera, si që është integrimi i shqiptarëve në institucionet shtetërore, çështjet ekonomike, çështjet e shkollimit, kulturës, e gjitha temat tjera ndryshme, do të trajtohen me këtë kusht, me këtë element bazë, me një popullat për, e thajmë, 100 herë të zvogluar, atëre shifët se edhe çfarë rezultate do të dilnin nga këto biseda që në këtë mënyrë vetëm me një e thajmë, njërim demokratik, do të penton të qeveria në Beograd të plason në institucionit evropiane, se na po bisedojme profesorët e gjithëtim shqiptarve, jemi tu angazhume i zgjidhë problemet e tyne, por ku është projektu një rezultat diskriminus i cilë është i papranueshëm, jo vetëm për profesorët e gjithëtim, por për tërë populatën Luginë Preshevës. Po, zotë Alimi, ju pyta nëse i keni njoftuar zyrtarisht, me qenë se di nesër keni pas të takoani si pas dinamikës paraparë me Ministrin e Arsimit. Ashtu ishte. Mirë, po nuk e dim nëse i keni njoftuar zyrtarisht për vendimin e juaj që i keni ndërprej bisedimet, me qenë se në Beograd thonë që nuk i ka ndërprej bisedimet. Ashtu është. Se shef, këtu kishim ne planifikum për të martën që të vazhdojnë edhe tema arsimit me Ministrin e Arsimit. Mirë po, ndërkohë ndodhe dhe faktizhtekja enigmatike e të burgosurit që ishte i akuzuar për vrasin e policit në Bujanoc, dhe me që janë të pasjarume rëthanat e vdekës e Reshat Bajramit, i cili kishte kërku ndim mjekësore nga udhëheqja e burgu dhe atë ndim nuk i kishte marë, u kriju një atmosferë plotësuse, brengose, që deprimonte edhe në start i humte atmosfera për qëfar do biseda serioze, dhe tuke i pasë parasysh, edhe faktin se një diskriminu se trajtojnë në vend të mbi 60.000 shqiptarë me vetëm 1.100 sa zyrtarisht donë qeveria në Beograd të i paracet, mbi zonë noj që aty për aty të i paracitemi Ministrisë Arsimit se biseda tani për tani në të kushte, nuk kemi gjendje të i vazhdojmë, por me shkrim, mërënda ditës e nesërme, do t'i drejtomi edhe ministrit, në falni, në kretarit partë të qeverisërve dhe vetë kreministrit, Dačić, do t'i tregojmë gjithë arsyet për cilat nuk kemi në gjendje në këto rrethana, në këto kushte, t'i vazhdojmë këto biseda. Po, zote Alimi, pak në cje juja ka qenë edhe shkurtimi bugjetit për Luginë Preshevës. Në disa faktorë, kërë i përmendim qashin financiare, unë da them se këtu ne ndështë të nga mungoj unitetin dherë në këto momente, për të reaguje në një fakt tjetër që është gjithashtu diskriminus. E kjo ka të bëj me financime Këshillit Nacional Shqiptarve. Nga janari i këti viti, Këshillit Nacional Shqiptarve është reduktu në financim dikun me 30%. Dhe vetëmaj,
do të tëtë edhe në krasim me këshillat nacionale e tjera, vetëm ai i shqiptarve nga viti i ri është reduktu dikund me 30%. Pikrisht për shkak të elementit të numrit zvoglum, apo njërë të falsifikuar të paracitur të numrit banorve shqiptar në Serbi. Nga 61.647 shqiptar që kanë tjerë registrimin e 2002-shit, tash paracitur se në Serbi ka vetëm 5.900 shqiptar. Dhe andaj kishim një zvoglim drastik të finansimit shqit nacionalit shqiptarve. Dhe tash kjo që ju po e përmendni është një paralajmërim për vitin e arshëm që do të ketë zvoglim edhe në finansimin e pushteteve lokale. Dhe them se reagimi i gjda është jetë shumë a i fort, jo vetëm i atyne subjekteve që këshin marë pjesë në zgjedhjet e këshit nacionalit, por duhet që në start ishte ma kategorik edhe ma unik që në start kur këshit nacional ishte në këtë form diskriminuese i trajtuar nga qeveria në Beograd, por mirë që me rasin e gjykatave, ku tash faktikisht po umbush kupa, reagimi është i përbashkët. Se faktikisht kjo trend i trajtimit shqiptarve në mënyrë të minorizuar, dhe të thotë në një zvoglimi prej dikun rrëth 100 herë të numërit tyre në Preshe e Bojerës me dveq, atër do të len pasoja shumë të mba. Dhe në shfar do, ma vazhdimi bisedave, me këto kushte, me këto kordiza kështu të ngushtume, do të ishte tjeshtë kontraproduktiv dhe në dam të intereseve shqiptarve në lugin të Preshe e Bojerës. Po, këto bisedime janë ndërmjetësuar, ta themi kështu kushtimisht zotë Jalimi nga OSBE-a, keni pas ndonjë presion mas vendimit juaj për të rifilu bisedat dhe negociatat, ta ka pas në një reagim? Unë këtu do të kishe potencu se me në fakt pas problemit me lapidarit, bisedat që kemë zhvillu kanë qenë në një mënyrë të aranzhuara, të organizuara nga OSBE, jo të uheqëra, për në një mënyrë të organizuara lokalet e tyne, do me thonë në aspektin organizativ e kështë e marë, të ndimuara nga OSBE. Po, të shku ma vonë, takimet që i patëm me nënkryetarin e parë, po edhe me vetë kryeministrin, në një mënyrë shku në regjinë e qeverisë në Beograd. Do të thotë gradualisht ishte një intens që OSBE të largohet nga roli që e patë në fillim. Dhe ky është për mu një moment i dytë, se ta në kohën këtu lukët loja se në Preshev, Buenos Medvej, nuk ka probleme, se ma tepër ka probleme me përqarjet e faktorit shqiptarë politika tje, apo me te se ata nuk dojnë t'i pranojnë të drejtë, t'i realizojnë të drejtët e tyre në vasë të kushtetutë të Sërbisë, ligjeve të Sërbisë, konventeve ndërkomtare, dhe se nuk ka probleme seriose. Dhe kanë arritë, ka rritë qeveria në Beograd, ta plasonë këtë koncept të tyre edhe në kërshqi faktorin nërkomtar, dhe kanë pasë sukses shumë atë e përsesav faktori politik shqiptar për të prezentu një fotografi krejt qeter, që e them, është një fotografi e vrasht, ku kemi edhe më tutje diskriminim shtetëror në Preshe e Bojanos me dheqë, edhe rrëth tekseve mësimore, konfiskimit tekseve që i fatëm pak ma parë, edhe shumë qështet tjera të cilat janë shumë brengosëse. Gjendja, në fakt, po thuaj se gjithmonë ka qenë, nun jam e me dheqës edhe di atmosferën që më bretrona tje, po ka qenë një lojt tensioni gjatë gjithë kohës, mirë po si është, zotë Jalimi, a shtuar këtë tension, a ka frikë matë madhe të banorë të tje tash pas konfiskimit librave, heqës lapidarit, tani edhe i kënë interpretuar bisedimet, a vrejtë ndo një frikë e shtuar të njerëzit? Nuk do të kisha thonë se tash ke atë frikë që ishte me njerë gjatë luftës dhe pas luftës, e cila u reflektua dhe me shkërngullje masive, dhe nga Medvegja, dhe nga Brëllësia, Bujanocit, dhe Karadakë i Preshevës. Mirë po, me gjithatë është në pytje një kryimi një atmosfere pa perspektivë, ku jo vetëm nuk ka punësim, por ku faktikisht generatat të tëre të rive nuk shofin dhe një rrugdalje dhe nuk shofin dhe një perspektivë për jetë normale në vendbanimet e tyre. Aty ku janë lindë, aty ku janë zhvillu dhe aty ku e kanë vendin të japin kontributin e tyre. Dhe kjo, vëmendej, është një strategi shumë perfide që po vëllqen nga qeveria në Beograd. Këtë kontekst i keni edhe shlyrjet nga evidenca civile e vendbanimeve që u feqë policia, fillimisht ka qenë me dveqë, me shpërngullurit gjatë luftës,
të cilëve u skadonin afatet e letrë njoftimeve, pasaporteve dhe kur kanë kërku që t'i vazhdojnë dokumentet, nga policia kanë marrë përgjegje se ata nuk tregojnë gatishmëri që t'jetojnë gjithnjë në trojet e tyre. Dhe si tillë nuk konsiderohen banorë. Dhe si të tillë mandej, mbetën pa dokumente edhe atër, për kjo është ai termini, kaloj në persona juridikisht pa dukshëm. Dhe kur ishte regjistrimi, një nga faktorët, problemet kryesore, pse na e bojkotu më tërë regjistrimin? Se nuk kishte zgjidhje, si nuk kishte ofrue zgjidhja për këta persona që mbeteshin pa dokumente. Apo për personat të cilët u shpërngullën gjatë luftës dhe nuk ju mundësu, nuk ju krijuan kushtet që të kthehen në votrat e tyne. Apo edhe grupi i tretë i atyne që gjithnjë më tepër kërkojnë azil në shtetet evropiane dhe të cilët me gjasë do të kthehen nga shtetet evropiane apo të cilët në ato momente s'ke mund me i regjistru. Dhe çdo regjistrim, jo komplet, është jo produktiv. Nuk i shërben vërtetës. Mirë po, as nga faktori ndërkombëtar, atëherë nuk patëm thjesht një gatishmëri për të ndihmu që të tejkalohet ky problem dhe tash Serbia lul, qeveria në Beograd lul me një kartë shumë të rrezikshme. Se shqiptarët këtu kanë bojkotu zgjedhjet parlamentare, një pjesë, kanë bojkotu një pjesë edhe Këshillin Nacional, i kanë bojkotu edhe regjistrimin, edhe me këta ata donë të dëshmojnë se shqiptarët që janë të gatshëm, që janë kooperativ, nuk dojnë të marrin pjesë në zgjidhjen e problemeve të tyre. A përkundrazi, është e kundërta. Nuk e ndërpre, këto biseda nuk i ka ndërpre shqiptarët, i ka ndërpre qeveria në Beograd, me një qasje jo serioze ndaj problemeve shumë të ndryshme jetësore me cilë shqiptarë pavancion në atë rajon. Zotë Alimi, krejt për fond, cili do tjetë veprimi juaj e pas kësaj situatet krijuar? A keni bisedu me këshillin ose me pjestarë tjerë të skenës politike në Luginën Preshevës? Qka do të ndërmerni tash? Po fillemi shumë konsultimet dhe qëndrimet e subjekteve politike. Tash, them se kur është, bo, të vjen situata e këtilë, ku nuk ka ku në shkot në tutje, atër edhe jemi ma unik. Dhe në këtë drejtim, në normal, jemi për ata që qashen e numrit, ne mund të vazhdojmë bisedat, por duke ndërpre manipulimet perfide me numrin e shqiptarve. Ne dojmë faktikisht bisedojmë për probleme reale, për numrin e real shqiptarve që janë aty. Dhe nëse një qasje tillë serioze do të sigurohet nga Beogradi, normal, ne jemi ma të interesum për biseda dhe nuk jemi ata që ndërprejmë bisedat. Por, për një qasje serioze, duhet një edhe një aktivitet edhe i faktorit ndërkombëtar, i cili duhet vetëdijsohet se nuk e ka zgjidhur problemin e Luginës Preshevës në vitin 2001. Atëherë ka qenë një, vetëm një sukses për ta ndërprer luftën. A nuk u kry as obligimi i faktorit ndërkombëtar, as obligimi letjet i qeverisë në Tiranë, as i qeverisë në Kosovë, për të dhonë kontribut substancial që shqiptarve në Luginë Preshevës t'i kryon kushte për jetë normale. Të ndërpritet ky presion shumë perfekt që po zhvillohet, që e ka për efekt zbrazën e Luginës, pastrimi etnik që u zhvillu në Medveqë, s'ka termin tjetër, të mos ndodhë edhe në Buenos, edhe në Preshevë. Këtu duhet faktikisht një ndihmë konkrete, për çështje konkrete. Nuk dojmë vetëm parin, thonë, dojmë reciprocitet me Serbët e Kosovë, po dojmë për çështje konkrete, për probleme konkrete të zgjidhen njësoj, me të njëjtët parametra se janë në 50 kilometre, në më shumë në 100 kilometre nuk ka vend banime, me të njëjtët hallë, me të njëjtët probleme. Dhe nëse do të imponohet zgjidhja me standarde shumë të larta për Serbët e Kosovës dhe me një mos kujdes të tashëm që e kemi për shqiptarët Luginës, kjo nuk do të siguron stabilitet në këtë rajon. Zotë Alimi, të falenderit shumë që ishe në studion tonë dhe i sharove këto probleme të shqiptarve. Falenderit edhe njëherë. Ta nërdi. Ndërkohë, tani do të flasim për prokurorin e lartë në Beograd, e cila ka ngritur akt akuz kundër ish peshkopit të Rashkës dhe Prizrenit të Artemjes. Akt akuza në cilën janë përfshirë edhe dy bashkëpunëtorë të ish peshkopit Artemje, konsiston në abuzimin me parat për restaurimin e manastireve në Kosovë në periudhën 2004-2009 nga gjetjet e ekspertëve dhe rezulton se puna e bërë është penguar dy herë më shumë. Është paguar, më falni. Dhe krejt për fond, do të ju njoftojmë se nesër do të bëhet prurimi pra ceremonia zyrtare e hapjes autostradës
Ibrahim Rugova. Ngjarja zhvillohet duke nisur nga ora 16 në fshatin Mazget të Obiliqit. Ndërtimi i autostradës nisi në prill të vitit 2010 me nënshkrimin e kontratës në mes të Betellinkës dhe qeverisë së Republikës së Kosovës për ndërtimin e korridorit më të rëndësishëm të infrastrukturës së Kosovës, që fillon në Morin, kufiri jugor me Shqiprinë, vazhdon në drejtim të Mërdarës, kufiri veror me Serbinë. Dhe si pas njoftimit të kompanisë ndërtuese, autostrada do tjetë e hapur për qarkullim që nga ora 7 mëngjesit të ditës së mërkurë. Me këto informacion, po e përfundojmë edhe këto edicion të Infomagazinës, unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj dhe do takohemi nesër në po të njëjtën kohë me tema të ndryshme. Faleminderit, miru pafshim.